Kola. Ta gjithat një kolla ndërkohë që. Do ta përshëndes unë atë. Po mirë, përshëndetem me një këngë pastaj. Ta dëgjojmë. Jo me këngë, ja, me këngë përshëndesni ju. Po, Nikola. Zotëri, na kujtua të presidentin, do t'ju them një histori shumë të shkurtër, 20 sekonda. Një ditë bukur këtu në Elbasan, shikoj që afër kishës vinë shumë policë me qenë, me, do me thënë, një polici e madhe që si kisha parë ndonjëherë. Dhe thash, çfarë po bëhet? Dhe i afrohem, pyes policin, dhe i them që më për çfarë po bëhet? Thanë, po vjen presidenti i Republikës sa dhe do shkoj tek, sepse ne këtu në Elbasan afër kishës kemi një shkolla që quhet shkolla Zëra Jete, që është për fëmijët me aftësi të kufizuar, dhe tha do shkoj atje, tha, dhe do t'i vizitoj. Mirë, shumë bukur, shkoj presidenti, i dhashat e dorë, me kështu, iku në shkollë dhe kishte dërguar disa ndihma. Edhe unë mendova, duke qenë se unë i njoh parafërsisht të gjithë prindrit e asaj shkolle, se këtu te kisha kalojmë çdo ditë, edhe i pyes prindit që çfarë ju bëri dhurat, ose çfarë ju bëri dhurat, çfarë ndihmoi presidenti i Republikës, sepse janë të gjithë njerëz me nevoja të mëdha. Patjetër. Dhe tha, erdhi presidenti dhe i dhuroi nga i pal kputës fëmijëve. Me aftësi të kufizuar. Të bëj një dhuratë atë, Nikola. Dhuratë televizive. Po pati nevojë për një pal kputës. Jo, jo, faleminderit, çon kputës do t'i maj të kuqe deri kur ti ikë Rama nga pushteti, se është gjaksor ai. Kjo kisa, Paolo Cristiano është eritit bizantin në DNA-n time. A jeni kujdesur, a do kujdeseni si kreu i kishës Fanolit? Kjo është pyetja ime. Se kishim dje edhe kishim edhe ditën e ABC-s dje edhe të arbreshve të Italisë, po. Diasporës. Kjo është pyetja për ju tani. Po e shef besoj. Po. Patjetër që e shikoj. Un kam një lajm të mirë për shqiptarët. Vetëm mos e trego vendin se ku është. Ta dëgjojmë. Jo, absolutisht. Kam një lajm të mirë për gjithë shqiptarët. Ne kemi marrë një kishë përsipër. Kishë ortodokse në Kosovë, e para, dhe nuk besoj që do jetë e tillë për shumë kohë, sepse do ketë shumë të tilla, shumë kisha shqiptare, jo vetëm Kosovë, por në Maqedoni, në Malzi, aty ku ka shqiptar. Madje, tash po përpiqemi për një kishë në Fillingen, Schwenningen, Gjermani, sepse ka shqiptar atje dhe e kanë kërkuar një kishë kombëtare shqiptare të Fanolit. Më ngacmove pak, atë Nikola. Ka një problem, një nga komunitetet që çuditë